zojnë në mirësjellje. Ato që më kanë ngelur kam tani. Nuk i ndroj me asnjë. Por në 35 vjetë që kam shoqni, të gjitha shoqet më kanë zhgënjyer. Njëra mbas tjetrës me radhë, me radhë, kam përfituar nga mirësjellja, u kam dhënë shpirtin e gjithçka. Dhe më kanë shitur sa kanë gjetë mundësinë. Kanë veç një Klaudia dhe një Olta, një Dasara dhe një Sid. Kanë bajta fërsho o që e pa fundë. Ju kam falë rroba dhe gjithë shka. Ju kam futë shpi, kam darë dhe bukën. Fetën e fundit të bukë, se kam darë për gjysëm. Gjysëmën vetë e gjysëmën për shoqen. Dhe kur kam pas nevoj për to, nuk më janë gjendur. Momenti tim më të vështirë.